përsëritur vazhdimisht që ky proces I përfshirjes së Shqipërisë në komunitetin e vendeve demokratike I antarësimit saj në NATO apo I antarësimit saj në Bashkimin Evropian. Si dhe fakti që Shqipëria më në fund pas qindra vjetësh nën perandori dhe nën regjime të imponuara ka zgjedhur të jetë pjesë e këtij komuniteti dhe për këtë ka aleat strategjik Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu siç ka të gjitha të mirat, ka edhe pjesën që është sfiduese. Pra, raportet në këtë komunitet nuk janë një menu që kur ti do të marrësh mbështetje, kur ti do të jesh I ndihmuar, kur ti do të kesh më shumë mundësi për të investuar në një rrugë të daljes përfundimtare nga tuneli I shkuarës dhe të ngjitjes në majën ku shqiptarët aspirojnë. Dhe nga ana tjetër, pasi këto I ke marrë të gjitha, kur vjen puna tek sfidat, kur vjen puna tek edhe ato momente që nuk janë patjetër momente lumturie, po janë momente pa gjumësie, të thuash jo. Ne mund të thoshim jo, si shtan gjithë tjerët, kur ata në Kabul u lanë në mshirën e fatit. Por duke qenë një vend që jemi në NATO, ama jemi të vetëdijshëm që nuk jemi një fuqi ushtarake që mund të kontribuojmë për të përcaktuar fatet e luftrave ku futet NATO, na takonte ne, edhe për traditën tonë. Mos e harroni asnjëherë, jemi I vetmi vend në Europë që kemi pasur më shumë ebrej pas luftës së dytë botërore sa para luftës së dytë botërore, pikërisht sepse ne jemi lindur në një vend që në ADN-n e vet e ka të shkruar shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Dhe kur dera troket, ti duhet ta hapësh. E prandaj ne bëm atë gest që nuk ishte një gest I kalkuluar për ndonjë interes, as për duke menduar se çfarë do fitojmë ne nga kjo në pikpamjen ekonomike, sepse praktikisht e thash dhe më parë, ne po paguajmë për qëndrimin e disa qindra afganëve në hotel këtu afër me shpenzimet tona. Dhe kam dëgjuar lloj-lloj gjërash që as nuk mund t'i imagjinoja. Kam lexuar lloj-lloj gjërash që as nuk mund t'i imagjinoja në mediat italiane se çfarë fshihet mbas këtij mbas kësaj marrëveshje. Ndërkohë që ne nuk kemi kërkuar asnjë euro. Sepse në momentin që do të kërkonim një euro, ne nuk do të ishim ne. Dhe Shqipëria nuk do të ishte ajo që është dhe që duhet të jetë. Një mik dhe një aleat që është aty pronto në momentin kur një mik I madh dhe një aleat I madh si Italia thotë a mund të na jepni një dorë?
çfarë do fitoj ekonomia lokale këtu nga kjo marrëveshje dhe nga fakti që, si shtatë ju, këta njerëz do ushqehen, do shërbehen, etj., dhe natyrisht janë burimet ekonomike të zonës që do të ndihmojnë në këtë, ne nuk e kemi bërë këtë kalkulim. Ne nuk e kemi bërë këtë kalkulim. Kjo është e vërteta. Dhe është e tmerrshme të shohësh se si kjo marrëveshje është komentuar deri dhe tek dhënia e tenderave për ndërtimin e qendrës malavitës shqiptare. Ndërkohë që gjithçka administrohet nga pala italiane, gjithçka, ne kemi dhënë disponibilitetin e shtëpisë tonë për një hall që Italia na tha, na ndihmoni që ta adresojmë bashkarisht.